A ka mundësi të mbrini dorën gjithë ju që jeni gati të vrisni 13.000 njerëz për të prur Edi Ramën pushtet? Dini dhe thot po, unë jam dakord të vras 13, është mungesa juaj totale alternativës. Mbyllë seanca, mbyllë seanca. Zoti Sterkaj, tërheq vëmendjen. Zoti Sterkaj, tërheq vëmendjen. Largohu Zoti Sterkaj. Mbyllë seanca, largohen kamerat. Mbyllë seanca. Mbyllë seanca, largohen media, mbyllë seanca.